Gjykata speciale është një padrejtësi jo vetëm e re, po e pashembullt. Jo vetëm në historinë tonë, por edhe më gjerë, ndaj një populli dhe një luftë shërimtare, me datën 3 gusht të vitit 2015, kur u miratua amandamenti 24 i Kushtetutës Republikës Kosovës që i hapi udhë gjykatës speciale, lëvizja vetëvendosje ishte kundër. Po. Ne vazhdojmë ta kritikojmë e kundërshtojmë këtë gjykatë speciale, dhe është për të ardhur keq një gjykatë e tillë sui generis, e cila do të merret ekskluzivisht me UÇK-n edhe me shqiptarët, ndërkohë që Tribunali i Hagës edhe Gjykata për Krimet Luftës në Serbi as për sa afërmi nuk kanë arritur të adresojnë agresionin dhe hegemonin militariste të Serbisë në 4 luftrat në vitet e 90-të, të cilët e shkatëruan Jugosllavinë.